Shikues të nderuar të Televizionit të Kosovës, përshëndetje. Është ky takimi i fundit për këtë javë me emisionin IMAZH. Në pjesën e parë sot do të flasim për një temë të cilën besoj që keni mundur ta ndjekni edhe drejt për së drejti në Radio Televizionin e Kosovës. Fjala është për debatin publik që ishte sot për ligjin për RTK-n i organizuar nga Komisioni Parlamentar për Media. Në këtë debat publik ku ka marrë pjesë deputet antar të komisionit dhe drejtues të bordit dhe të Radio Televizionit të Kosovës, ka pasur ide të ndryshme lidhur me ligjin i cili është votuar në lexim të parë dhe natyrisht do të amandamentohet deri në leximin e dytë që është edhe përfundimtar. Me mua në studio për të diskutuar për këtë temë është kryetaria e bordit të RTK-s, Afrodita Maliqi. Mirë se keni ardhur, zona Maliqi. Si dhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Media, Najt Hasani. Zotri Hasani, mirë se keni ardhur. Mirë se kemi gjetur, përshëndetje për gjithë. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, para se të nisim bisedën me të ftuarit në studio, ju ftoj që bashkë të ndjekim një kronik të përgatitur nga kolegi Artjana Matoshi, e cila përmbledh diskutimin e gjatë të sotëm në debatin publik për ligjin për Radio Televizionin e Kosovës. Qëndroni me ne, kthehemi pas pak. Komisioni për Media ka mbajtur sot debat publik lidhur me amandamentimin e projekt ligjit për RTK-n. Aty antarët e komisionit i paraqitën vërejtjet e tyre për ligjin që tashmë është votuar në lexim të parë. Ne kemi kërkuar të kemi një tarif sa më të ulët të mbledhjes së asaj takse, po megjithatë do ta shohim mbas kërkesave, vërejtjeve. Ligjin parim dytë nuk e votojnë qoftë se qytetari nuk lejohet me bon pagesën ka donaj, me bank, me post. Që ky ligj është nis me idenë, që është folë më herët, është nis me idenë për shkak që ka probleme të financimit të RTK. Me çet ligj nuk rregullohet problemi i financimit të RTK-s, veç të llohet hala më shumë. Kryetaria e bordit të RTK-s, Afrodita Maliqi, paraqiti para komisionit nevojën urgjente të pronës për transmetuesin publik. Çështja kryesore që duhet futet në ligj është prona teneni 5, prona transmetuesit publik. Bordi propozon që kuvendi duhet të përfshijë në ligj pronën e RTK-s, si dhe të ndajë mjetet për ndërtimin e ndërtesës së re në lokacionin e ri, duke përfshirë edhe afatet kohore. Ne e dim se ne kemi të nënshkruar një marrëveshje mirëkuptimi me Ministrinë e Administratës Publike për pronën të Pallati i Drejtësisë, mirë po mendoj që kjo duhet të futet në ligj. Edhe sindikatat e punëtorëve të RTK-s paraqitën vërejtje dhe kërkesat e tyre për pronë e financim. Zoti kryetar, ju e keni propozuar me sa diun te kryetari i kuvendit dhe te parlamentit që objekti që është Radio Kosova ti kaloj në pronësi RTK-s, po ashtu në ligj të ri të futet ndërtimi i objektit të ri dhe të sigurohen paratë nga qeveria e Republikës së Kosovës. Sindikata e përkrah mënyrën e financimit dire përmes qytetarit. Këtu nuk ka dilema, duhet qytetari me financues dhe kënd për shkak se krijon edhe një lidhje të rëndësishme psikologjike, qytetar, transmetues publik, krijohet një lidhje shumë e rëndësishme. Sugjerime për ligjin e ri pati edhe Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës. Rekomandimi i AGK-s është që pika 1 nenit 26 të ndryshohet dhe të vendoset për 2 mundësi, që janë pjesë e ligjeve për transmetuesit publik edhe në vendet më të avancuara, pra me populasin në vendet që kanë demokraci mjaft të avancuar. Është mandati i drejtorit gjeneral të jetë 5 vjet pa mundësi rizgjedhjeje, ose me 3 vjet me mundësi rizgjedhje siç ka qenë në ligjin e kaluar. Ligji për Radio Televizionin e Kosovës është votuar në lexim të parë, ndërkaq pas amandamentimit do të dërgohet në kuvend për votim në lexim të dytë. Kjo është kronika e cila ka përmbledhur debatin e sotëm publik për ligjin për Radio Televizionin e Kosovës. Ndërkohë të nderuar shikues, që njoftoj sërish se me mua në studio janë kryetaria e bordit të RTK-s Afrodita Maliqi dhe kryetari i Komisionit Parlamentar për Media Najt Hasani. Zotri Hasani, po filloj me ju. Çka në fakt prodhoi ky diskutim i gjatë sot publik dhe që kishte ide të ndryshme natyrisht edhe nga deputetët, por edhe nga pjesëmarrësit e tjerë, përfshirë drejtues të bordit, të RTK-s, të sindikatave dhe AGK-n. Faleminderit, përshëndetje edhe një herë për shikuesit e Televizionit të Kosovës, transmetuesit publik. Ka një vit që jemi të marrë me projekt ligjin për transmetuesin publik dhe ne në komision e kemi miratu, kemi përcjell për qeverinë dhe kemi marrë rekomandimet e qeverisë. Ka ardhur në kuvend dhe për diku 10 muaj në kuvend Kosovës ka qëndruar
i pavotuar për shkak të kushtëzimeve të opozitës, Partisë Social-Demokrate të ndarë nga vetëvendose që kanë bërë kushtëzimet që kanë qenë për zgjedhjen e drejtorit. Çfarë Kjo kushtëzimesh? është publike, derisa nuk zgjedhet drejtori i transmetuesit publik ose i RTK-së, drejtori i përgjithshëm, na nuk do ta votojmë projekt ligjin. Edhe kështu që derisa u zgjedh, kur u zgjedh drejtori i përgjithshëm, atëherë domethënë edhe kaloi edhe projekt ligji. Do thotë kurzimet kanë qenë politike në raport ku diun ata që i kanë pas se i kanë me drejtorat. Për mua ka qenë më rëndësishme që me kalu ky projekt ligj në lexim të parë që me pas hapësinat për mi plotësuar dhe ndryshu që mund të ketë vrejtje, mund të ketë sugjerime, mund të ketë gabimet që kanë mujtë më lëshu, janë të rëndësishme se njerëz jem. Edhe ose nuk është para pa diçka që mund të vije tani, mund të plotësohet, janë pjesë që mund të bëhen amandamente nga komisioni funksional apo nga institucionet cilët janë mirë me median në përgjithësi. Ta zëm nga bordi, ta zëm nga asociacioni i gazetarëve, apo shoqatet e ndryshme, apo komisioni pavarur për media, apo nga qeveria, apo nga deputet, varësisht si i shohin dhe ata mund në ardhë plotësim ndryshimet. Ne kemi prit këto, në seancën e fundit projekt ligji kaloi dhe jemi bazë rregullave ose rregullores ku vendit që kemi, jemi detyruar ta mbajmë dëgjimin publik dhe sot dhe mbajtëm dëgjimin publik, i thirrëm gjithë faktorët ose aktorët që mirën me media në përgjithësi, kemi thirrë edhe përfaqësuesit e zyrës të BE-s, përfaqësuesit e ambasadës amerikane, edhe gazetarë të ndryshëm, asociacione të ndryshëm, 11 pjesë, edhe kemi thirrë 2 sindikata e kanë pas ftesën të RTK-s, tash njëna thë na keni thirrë, tjetra s'na keni thirrë, nuk e di sa sindikata i ka RTK-ja, po megjithatë çështja është ne kemi thirrë gjithë, përveç Ampekut ka thënë s'muna me ardhë, nuk e di cila është arsye, këto i kemi thirrë, edhe kanë ardhur me vrejtje, me sugjerimin, sikur të gjithë tjerë. Ne kemi në projekt ligj kemi para pa disa plotësime ndryshime, kemi para pa në projekt ligj formën e financimit, financimi ka qenë i përparshëm nga buxheti i Kosovës, cilët është konsideruar gjithherë nga opozita si është televizion i kapun, televizion i shtetit, televizion i qeverisë, atëherë mundësia e daljes, e shkputjes graduale, se nuk bëhet një shkputje ose një prerje me njëhershme, me kalun në formën e televizionit pavarur, si televizion i plotë i pavarur, me parapagim nga audienca ose nga teleshikues, nga qytetarët në përgjithësi. Sigurisht i kanë shumica absolute e vendeve të Bashkimit Evropian edhe vendet e botës. Ky ka qenë propozimi i komisionit. Ne kemi në gjithë botën transmetuese publike. Transmetuesi publik edhe na që e kemi një është RTK-ja, ata kanë financimin drejt për drejt nga qytetarët. Forma e financimit është taksa diku më nalë, diku më ul, varësisht për vendet dhe varësisht për buxhetit shtetit ose GDP-s që ka shteti, edhe ne kemi një përcaktuar një farkoste e vogël e cila është një kafe brenda ditës ose 2 euro gjys, 2 kafe i pinë secili një familje. Kështu tash e kanë shtrajtuar kafën në Prishtinë. Edhe kështu mbas taksës si e kemi qitë ndaj servisit është shtrajtuar dhe kafja, kështu që është shtrajtuar, domethënë është kërkuar që tjetë 2 euro gjys, e tani kemi pas kërkesa pse 2 euro gjys, pse jo ma pak, pse jo ma shumë. Edhe pse kishte kërkesa ma shumë, 3. Sindikata e RTK-s kërkoi ma shumë urrit se është e pamjaftueshme, ndërsa kishte deputet që kërkojshin edhe ma shumë, kishin deputet që thëshin kush do me mbledh të taksa. Ne në shumicën absolute të vendeve që kemi qenë, edhe në BBC, edhe në Itali, edhe në Zagreb, edhe në Serbi i ka, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, gjithë i kanë përmes fakturat e energjisë. Tani, pse më ja dhon energjisë, sepse ajo është i privatizuar, e ka marrë një turk, ai turku pse më na e marrë neve parat, pse më pagu. Të na është një problem tjetër se nuk janë mësuar të paguajnë shërbimin. Domthonë çdo kush që e kryen një punë, shërbimi paguhet. Sepse kjo ka qenë për RTK ka qenë praktikë edhe më herë. Edhe tash ne kemi kërkuar për këtë çështje, kemi shkuar te zyra rregullatorit të energjisë atje, javën e kaluar këtë javë, kemi atje, edhe bisedu me ta, format si janë, ata në treguan se më nuk është vetëm një operator për furnizimin e energjisë në Kosovë. Në Kosovë janë të licencuar 8 operator për furnizim të energjisë. Do të thotë, jo vetëm një kesë që e kemi tash, por edhe të tjerë, 7 të tjerë janë të licencuar që kanë mundësi janë pjesë përbërëse e kësaj tarife që mund në përjetën. Prandaj, kushdo që bën furnizimin, ai do ta bëjë. Ne kemi kërkuar që të ketë
shërbimi tjetë sa ma i lirë. Sa ma i lirë që tjetë. E variantet prej 0,1, si e kemi 0,025 aty që i bje shumës, ose 3% që 1% që deri në 6% që është një shumë. Kur e llogaritësh këtë shumën me 2 eurë në gjys i bje 0,075 centit, do më i bje 7 cent e 5, ose që s'ka që e matë ajo ma të tjerë, e tash edhe këtë shërbim dikush do të më ta krye. Ndash me RTK-n, ndash me postën, ndash me kecin, ndash me ujin, ndash me kompanitë tjera. Me që tash janë 8 operatorë të licencuar për furnizim e energjia, ka ndaj modalitet qysh mund të zgjidhet kjo? Ne përcaktojmë që kushdo që është operator, ai duhet ta kryej këtë obligim ndaj transmetuesit publik. Po mendoni njëri nga ta? Po tash nëse keci e ka një pjesë të furnizimit, dikush tjetër ka pjesën tjetër, dikush tjetër, kushdo që shpërndahet. Ata kanë mundësit, ne me ligj e obligojmë kushdo që hyn në treg me këtë, ai duhet mbledh këtë taksë, duhet adresohet drejt për drejt përmes zyrollogarisë RTK-s. Gjitha këto nuk është një shumë e madhe, se transmetues publik kanë, nëse marrim shembullin e vendeve perëndimore dhe vendeve të avancuara këtu, është Anglia me 1926 e ka kriju me dekret mbretëreshës është kriju transmetuesi publik BBC. BBC atëherë ka qenë deri në luftën e dytë botërore pjesë e mbretërisë. Mas luftës së dytë botërore ka kaluar si transmetues publik i pambarën, edhe i ka dhënë gjithë emisionet pambarën dhe sot ka një buxhet të jashtëzakonshëm dhe financohet drejt për drejt edhe përmes gjykatës, përmes transmetuesve fakturat e energjisë i bën pagesë. Prandaj, gjitha këto janë të mundshme, për neve është më rëndësi që ta kemi një transmetues publik. Prandaj, krejt qytetet kanë, qytetarët tanë thonë, jo e kemi kablovikun, jo e kemi nistenishin, jo e kemi këtë vend, jo e kemi këtë televizion. Gjitha janë, dhe unë pajtohem me këta. Të gjithë janë kompani private që mund me falimentu. Ta zam nistenishi thotë, për nesër nuk kemi transmetim. Ta zam që këtë veja thotë, për nesër nuk kemi. Ta zam që kablovikut falimentojnë. Publiku duhet njihet me emisionet. Duhet ketë shteti qaset që të prezentojë qytetarët e vetë, emisione dhe lajme, ose njoftime, adresimet ndryshme për ngjarjet e vendit. Prandaj, një transmetues publik që nuk ka mundësi të mbyllet, duhet jetë. Prandaj, në rastet e zakonshme, edhe pse është me financim drejt për drejt, do të nga qytetarët, qeveria intervenon. Na kemi lënë për shembull në projekt LIGJIN, e cekun se 0,4% e buxhetit shtetit i shkon për projekte transmetuesit publik për me mbulu shpenzimet. Ta zëm kemi ngjarje të rëndësishme të futbollit, kemi koncerte të ndryshme, ose Filharmonia e Kosovës, ose në sportin e tjetër ku diunë. Kërkesë tjetër që ka ardhur në është kërkesa e 2 programe ose 2 kanale që lidhen me transmetuesin publik me RTK-n, është kanali për diasporën dhe kanali për kuvendin. Janë 2 kanale që duhet shtesë, të cilët duhet bëhet fizibiliteti i shumës buxhetit tyre që aty të përcaktojnë sa e ngarkon këtë buxhet. Edhe puna e stafit, puna ku do të jetë. Ne kemi pas kërkesa nga diaspora që ata ta kenë një studio drejt për drejt atje, që ajo mund të del jashtë menaxhmentit transmetuesit publik, po kërkush nuk e merr përgjegjësinë edhe rrezikun e lajmit që do të prezantohet tani. Prandaj, çdo program, çdo kanal përveç kuvendit Kosovës që mund ta ketë kanalin e vet, ajo është i lidhur drejt për drejt që i prezanton punën e kuvendit Kosovës, të tjerë kanalet do të jenë bazë, do ta kenë menaxhmentin që do ta kemi një përgjegjësi të thirrim. Ta kemi bordën, ta kemi menaxhmentin kudo ai do të jep llogari për ako vend. Dhe kjo kërkesa për kanalin e diasporës që ta ketë një studio ose një hapësirë të veçantë jo në Kosovë në RTK, po atje, a është e pranueshme apo jo? Për mua është pa pranueshme ta ketë ajo me programe, projekte na jemi ta mbështesim diasporën, sepse ajo është diaspora jona, janë qytetarë tanë, janë njerëz tanë që punojnë me programe na ata organizojnë, bëjnë programe, gjithë ato çka duhet t'i prezantojnë që nga këtu t'i jepen të tje. Jo për atje t'i jepen që ta komplikojmë situatën që nuk kemi mundësi tani ta kontrollojmë menaxhmentin, ta jep lejen ose ta jep atë detyrë që thotë ky program bën dipat ky sipët. Ku e diun çfarë program mund të incizojë ose të prezantojë atje, e tani na do t'i bëjmë përgjegjësit këtu. Ose ky bord do t'i bëjë përgjegjësit, ose kuvendi do t'i bëjë përgjegjësit, ose menaxhmenti do t'i bëjë përgjegjësit. Prandaj, RTK-ja ka një menaxhment, ai menaxhment mund të hap programa dhe të kërkojë
nga diasporat prezentohet me projekte dhe programe që do ta fuqizojnë domthonë diasporën me. Por gjitha kanalet që iniciohen për të hapur natyrisht duhet të jenë në kupolën e menaxhmentit të RTK-së, siç janë edhe aktualisht. Jashtë sana nuk do të lejohet asnjë. Siç janë aktualisht edhe kanali i dytë dhe kanali i tretë i RTK-së. Transmetuesi publik është një. Në Kosovë kemi një transmetues publik, tani kanale mund të hapim sa duam brenda saj. Brenda atij, po duhet të jenë në menaxhment. Ndash hapën të radios, ndash televizionit, sa ka hapësinë, sa ka buxhet në të hapën. Nuk është problemi i hapja kanaleve. Problemi është menaxhimi dhe kontrolli ose me një fjalë dëshironi të ketë një adresë të përgjegjësisë të saktë për këtë. Pa adresë nuk duhet me pas asgjë. Zona Liçi, dëgjimi sot në publik e dëgjuam që ka pasur, e kemi dëgjuar edhe më natyrisht edhe në kronik, ka pasur domethënë ide të ndryshme që kanë ardhur. Në fakt, pse ishte ose çka ishte më e rëndësishmja për ju në dëgjimin e sot në publik dhe pse është i rëndësishëm ky dëgjim publik dhe ky amandamentim i ligjit dhe votimi natyrisht i ligjit të RTK-së? Fillimisht po ju përshëndes edhe një herë dhe po i falenderoj publikisht të gjithë deputetët që kanë miratuar në parim të parë projekt ligjin për transmetuesin publik, veçanërisht anëtarët e Komisionit Parlamentar për Media që kanë punuar me përkushtim në këtë draft të ligj. Ajo që muj me thonë që është shumë e rëndësishme, draft ligji që tashmë ka kaluar në parim të parë, është që që tha dhe kryetari çështja e financimit, sepse ne e dim si RTK për vitet e tëra nuk kemi një financim të qëndrueshëm, domethënë kemi një financim që marrim realisht drejt për drejt nga shteti dhe me një buxhet jo për çdo vit të njëjtë, varet nga dëshirat ose nga politika që ndryshon, kështu që duke parë edhe trendet në rajon edhe në botë, absolutisht muj me thonë që jemi televizioni në rajon që i vetmi që paguam me buxhet shtetit dhe ne dim sa ndikon kjo. Edhe rëndësia shumë e madhe këtij draft ligji është kjo, sepse RTK-s i jepet zgjidhja e çështjes së financimit. Domethënë me këtë draft ligj ne si RTK pavarësohemi financiarisht, domethënë e kemi buxhetin e ndarë edhe i përgjigjemi drejt për drejt publikut. Nuk është të thonë që ne nuk kemi me pas përgjegjësi më ndaj kuvendit që është themeluesi jonë drejt për drejt. Mirë po nështë nuk kena mi pas që të akuzat e drejt për drejt, ajo i kapon, ajo i qkapon, ajo ashtu. Domethënë, a në çështje tjetër që edhe ne edhe si bord edhe si menaxhment e kemi ngrit edhe kemi po flas për dëgjimin e sotëm publik, është prona. Edhe në ligjin e ekzistueshëm, të cilin ka operuar Radio Televizionit Kosovës prej vitit 2012, është ka qenë një ner ku thuhet që çështja e pronës rregullohet me një vendim të veçantë të kuvendit, por kur nuk është rregulluar. Ne e dim si RTK, edhe për këtë jemi transmetuesi i vetëm që nuk kemi pronë tonë, domethënë nuk kemi objektet tona. Jemi qiraxhi. Jemi qiraxhi. Dhe që është një problem që vajtohet shumë kohë. Që vajtohet shumë kohë. Nështë qira s'paguajnë, po qiraxhi në një... Dikush e pagun. Po, dikush e pagun. Domethënë nuk jemi transmetuesi i vetëm që nuk kemi pronë tonë. Ne bashkë me kryetarin na ka ra dhe vitin e kaluar dhe këtë vit me vizitu disa nga transmetuesit në rajon po edhe në Evropë dhe kemi pasur si funksionojnë ata. Ne kemi kemi rehabilitu garazhat për studio dhe këto nuk është që janë shumë të favorshme edhe tash këtë moment ku jemi. Ata që nuk janë çdo ditë sikur ne, këto nuk e besojnë këtë. Po besoj që ata që vinë në emisione e kanë po. Domethënë çështja e pronës është çështje përveç financimit edhe çështja e pronës. Nuk e din shumica absolute se din. Nuk e din. Po ata që vinë në emisione po do mujnë me po. Ata që vinë në emisione. Nuk kanë herë po jo gjithmonë. Ne kemi kërku që të njemi 5, të draft ligji aktual është prona e transmetuesit publik dhe kemi kërku ne që të përfshihet, domethënë të përcaktohet sakt ku është prona e radio televizionit publik. Në fjalën tuaj që patët sot në komision e përmendet atë... Po ne kemi një marrëveshje me Ministrinë e Administratës Publike që e ka nda vitin e kaluar një parcel prej të Pallati i Drejtësisë prej 8 hektarësh. Mirë po nuk është futur në ligj sepse është marrëveshje. Edhe po ashtu ne kemi kërku që të ndajnë, domethënë shteti të ndajë mjetet për ndërtimin e objektit RTK vetë me buxhetin e sotëm që nuk ka absolutisht mundësi me ndërtu objektin, pavarësisht se menaxhmenti e ka bë planin ideor, e ka dorëzuar në qeveri, po deri më sot ne s'kemi pasur asnjë sinjal pozitiv se do të mbështetemi për
për këtë objekt. Sepse është projekt i kushtueshëm natyrisht. Po normal që është projekt i kushtueshëm, se është objekt i madh me studio me Me projekt ligjin e ri është para pa një nga pikat është që transmetuesi publik mund të hyjë edhe në kredi, që është një e mirë me kredin atleta ku edhe është garantuar edhe qeveria në këtë drejtim, edhe mund të merr kredin afatgjata që mund të ndërtoj këtë objektin për cilën e kompani për plani edhe një pronë që është ndarë nga Ministria e Administratës Është zgjidhje më e mirë që ofrohet mundësia për të hyrë në kredi televizioni publik me garantues qeverinë, apo që qeveria të ndajë vetë mjetet dhe ta ndihmojë ndërtimin e objektit? Përgjithësia kalon më e mirë është që televizioni vetë shkoj. Me kredin që e merr but, përmes projekteve, përmes programeve, televizioni e ka përcen kredin edhe nuk mirët vesh, as nuk është borxh në reskujt. Për ndryshe nëse hinë qeveria, atëherë thotë gjithë një unë ta kom ndërtu objektin, unë ta kom ndërtu objektin. Dhe ju keni menduar që mund të jetë edhe një aspekt tjetër i pavarësisë. Kjo është pavarësia e plotë. Do thotë që na him kredi me programat që i kemi, me programat që i shesim, ne e paguajmë kredi. Çdo vend tjetër e ka arrit këtë formë. Prandaj për neve është më rëndësishme e para është ta kemi pronën e RTP-së atëhershme, tash që është Radio Kosova edhe KTV-ja, ajo tjetë pronë e televizionit, sepse ajo ka qenë pronë. Kështu që ajo është ndërtu pikërisht për këtë çështje atje, edhe të kalohet si transmetues publik në atë pronë. Tani është e paraparë në ligj. Afat gjatë mund të ndërtohet një studio e mirë e madhe edhe për incizime, për programe, projekte të ndryshme, të cilët i tejkalojnë për masat ndoshta atëre, po për neve është më rëndësi pika e parë është që në projekt ligj ne kemi kërkuar, ne kemi shkruar shkresë qeverisë, kemi shkruar shkresë kryeministrit, në emër të komisionit, i kemi quajtur, kemi kërkuar kryetarit të kuvendit, kryeministrit që prona e RTP-s, ish RTP-s, t'i kaloj transmetuesit publik përmes ligjit. Neve nuk na kanë kthy përgjigje, o që një farë sindikata atje na ka kthy përgjigje, na ka kërcënu, një sindikat e RTP-s ku din kush është atje, dhe kërcënon thotë ne jemi në gjyqje, si jemi në gjyqje, kjo është pronë jona, ne kemi ndarë ato, na kemi dhënë kontributin tonë, s'na ka njoftë kërkush, po mirë, dhe punëtorët tonë në për fabrikat ndryshme kanë dhënë kontribute. Edhe në për spitale mjek kanë punuar dhe kanë dhënë kontribute. Tash do t'i bëjmë pronë tyne së cilit, ajo është pronë publike, pronë e shtetit, si pronë ajo duhet t'i kalojë transmetuesit publik dhe të jetë pronar transmetuesit publik. Ndërsa atyre që ngritin zërin t'ju njihet kontributi që e kanë bërë dhe kaq, por jo të. Po si t'ju njihem kontributin mjekëve, ata kanë punuar dhe janë të punuar. Jo, në kuptimin t'ju njihet deklarativisht, por jo t'ju jepet pronë. Po kontributin nga kush pjani? Ata që kanë vdekur, çish më njoft kontributin? Dhe ata kanë punuar aty. Këta e dojnë kontributin marr veç këta që janë gjallë, që kanë met atë kush ka met gjallë aty sa kanë met tash nuk e di, po megjithatë ata që kanë punuar po kërkojnë vetë neve se jemi të gjallë, mu na njoft. Po RTP-ja është pikë 45-s, si një institucion. Pa marrë parasysh sa është rritë, sa është zhvillu. Mu më intereson që transmetuesi publik, edhe atëherë ka qenë transmetues publik, që është themelu nga Kuvendi i Kosovës atëherë, ose Kuvendi i Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës, edhe ai transmetues publik ka qenë pjesë e shtetit. Shteti ka qenë i tillë. Karakteri i shtetit ka qenë i tillë. Ne nuk mundam të ndryshojmë tash karakteri i shtetit. Po, me pas qenë ai shteti në kohën e sotshme, edhe ai kishte. A mendoni që qeveria nuk ka kthyer përgjigjen kërkesën tuaj për shkak të ankesës së asaj sindikate apo? Jo, s'është marrë me këtë çështje qeveria, po ku di unë ka me në negligjencë pranë zyrës së kryeministrit, përndryshe unë do ta kontaktoj edhe një herë kryeministrin tash, mos jemi në proces të amandamentimit projekt ligjit, dhe afatet kohore i kemi të limituar dhe do të kërkoj edhe nga kryetari i kuvendit, po edhe nga qeveria që me vendim të qeverisë ata të na çojnë si kërkesë dhe ne ata vendosim në ligj dhe me miratimin e ligjit ajo pronë do të kalojë drejt për drejt transmetuesit publik, edhe mundësia e kredisë për me ndërtu dhe më zhvillu transmetuesi publik pranë asaj prone që ka ndarë Ministria e Administratës, kështu që ta kemi një transmetues publik, sikur se ka rajone, sikur se ka në vendet të tjera, një transmetues zhvillum, edhe ta rrojmë dinitetin edhe aty në transmetimit ku jipat. Jo me thonë, ishin valla me një farë shtëpia atje, ajo shtëpia me nxisi po rikën kom, bon vaki me bon ai tërmet anazan as nazan. Gjitha këto duhet të shihen, do transmetuesi publik duhet ta ketë pronën në bazë ligjit. Transmetuesi publik duhet të jepet mundësia e zhvillimit përmes kredive, që do të finalizojë dhe do të
paguaj përmes projekteve, programet veta që i shet, edhe do t'jetë një mundësi e mirë. Tani kemi disa probleme tjera që është ndoshta nuk dakordohemi me zgjedhjen e drejtorit, për zgjedhjen e drejtorit, zaves drejtorëve, të bordeve, shkarkimet, emrimeve që janë natyrisht në çdo vend ku kemi qenë, përveç në Angli që ka një tjetër sistem të formë të zgjedhjes, në çdo vend tjetër është përzgjedhja nga kuvendi ose parlamenti i atij vendi i bordit. Mundësia e përzgjedhjes është e drejtë për drejtë, e votimit edhe lobimit që bëhet natyrisht nëpër secilin vend. Moment që zgjidhen ata janë tani shumë të pavarur, mundësi kemi pas edhe ka vende të tjera që drejt për drejt kryetari i bordit zgjedhet nga kuvendi, nuk lihet ata me bo pazare mrena bordit kon me zgjedh dhe kon mos me zgjedh. Gjitha janë forma që mund parashihen në ligj dhe mund të jetë më i mirë ligji për këtë. Edhe në Kosovë kemi disa borde ku vendi i përcakton kryetarin me mandatin 4 vjeçar ose 5 vjeçar. Kemi pas vrejtje edhe sot i dhanë vrejtjet me 3 vjeçar ose 5 vjeçar, cila është më mirë. Mundësia është që të kemi 5 vjeçar, që të kemi ta din ai bord ku zgjedhet që ka me punu edhe çka ka me punu edhe mu kërku përgjegjësia. Me 3 vjeçar më fal. 3 vjeçar, cila është përgjegjësia? Dhe kur shkon ta zëm po bie dikush gazetar se tash i kemi jenë në pritje të zgjedhjes diku dhe një 4 anëtar të bordit atje jemi të pritje të zgjedhjes. I kemi një menaxhment anglez që kanë ardhur atje, kanë nënshkruani për memorandumi bashkëpunimit edhe për ta monitoruar këtë. Ata maspori anglez po kërkojnë mund na marr neve në pyetje, mund na testu neve, a jemi të përgatitur siç për mi zgjedh ata. Tani ata mi vet a janë çupi gjumit mirë, a do të mund mu përgjigj në pyetjet tona. Gjitha këto janë kam edhe kërkesat e tyre që është të mërshme në forma e miratimit të tillë. Forma e zgjedhjes është lobim politik. Kuvendi Kosovës është parti politike. Nuk janë të pambarë në Kuvend Kosovës. Jo, janë të deleguar të partive. Vetëm se kur e përmende, zotëri Hasani, çështjen e pronës së objektit dhe tërmetet e këto që mundohen, neve tërmetet zguzojmë as ti mendojmë, këtu na të merrojnë, ne kur bie shi edhe friksohemi që po na merrojë, jashtë që nuk keni Amerika Korça, ka pas treshrat mëdha. Ka marrë edhe ujë. Amerika Korça, amena se ka shqivnia. Do të ishte edhe më keq. Ka më shumë. Por çështjen e ndërtimit të pronës, zonë Amari, që ju duket shumë ide e pranueshme ky propozimi që e përmendi zotëri Hasani, që të merret një kredi e butë me garantues qeverinë dhe të ndërtohet prona, apo mendoni që qeveria, siç e tha, duhet të jetë ajo e cila e ndërton këtë? Ne nuk është që nuk unë pajtona me këtë pjesën që tha kryetari për çështjen e pronës kredis, pajtona plotësisht, sepse ne vetë kemi tentuar. Domethënë, kur e kemi bërë projektin i dior, kur e ka bërë menaxhmenti realisht e ka bërë projektin, e ka dorëzuar në qeverinë e financave. Është bërë dhe një kërkesë, është diskutuar se ana mbështesin për një kredi, po ne nuk jo është thënë që duhet me marrë një miratim borde, do të thonë me miratu borde një kredi të tillë, meqense në situatën kur nuk i një buxhet të qëndrueshëm, shumë problem është edhe me hi garantues edhe me ta dhënë kredin. Kur e ki buxhetin e qëndrueshëm, normal edhe garantuesi është shumë e lehtë. Kështu që për neve është shumë e lehtë me marrë ne një kredi të butë, me pas nëse ne gjejmë një donacion jashtë qeverisë, dhe ndonjë donacion që na ndihmon është diçka tjetër. Në rastin konkret, do të ishte shumë e mirë që të kemi një kredi që të butë me garanci të qeverisë që ta konsideronin veten komplet të pavarur që edhe objektin e kemi bërë vetë. Zotëri Hasani përmendet shkalla zjatë që u tha sot, dhe në fakt që ishte diskutim edhe për faqe së pak më shpejt. Më shpejt, por duhet ndalim tek ka dalë i themi. Se s'kemi shumë kohë, por po ndalemi. Na kemi kohë për trajtuar të gjitha pikat. Po ndalemi tek ajo çështja e diskutimit që ishte edhe nga përfaqësuesi i AGK-së, që kishte të bënte me zgjedhjen përkatësisht mandatin e drejtorit të përgjithshëm që siç kërkon AGK duhet të ndryshohet në ligjin e ri. Mandati 5 vjeçar pa mundësi rizgjedhje, mandati 3 vjeçar me mundësi rizgjedhje, siç ka qenë deri tani. Jo, çështja është që do të ketë rizgjedhje ose nuk do të ketë. E para është nëse është 3 vjeçar, ndashnë të është drejtor, ndashnë të është antar bordit, nuk ka mundësi me dhënë kontributin e vet profesional në atë punë. Nëse është 5 vjeçar, a do të rizgjedhje apo jo? Kjo do të me vletin njëjtë, ka mundësi në i gabim teknik që tash përmirësohen ato. Nëse është 5 vjeçar, a duhet këtë rizgjedhje? Unë kam kërku personalisht dhe profesionalisht mendoj që 7 vjeçar është e mjaftueshëm dhe me pa të drejtë rizgjedhje. 7 vjeçar. 7 vjeçar. Ndashnë të jetë antar i bordit, kështu ka Italia. I ka standard, edhe i ka shumë pamvarën, edhe ata
si transmetues publik del shumë i pavarur. Edhe si drejtor del shumë i pavarur për organizimin e menaxhimin e transmetuesit publik. Prandaj, për shkak se nëse është 7 vjeçar, nëse është 2 mandate, 2 herë ka 5 bëjnë 10. Nëse zgjidhet 2 herë nga 5, është 10. Kështu që 7 është më pak se 10, por ka mundësi... kishte propozim që 5 vjeçar, por pa mundësi të zgjedhje. Jo, ajo kishte që harmonizimi tjetë mes bordit edhe transmetuesit edhe drejtorëve i njëjtë, jo i ndryshëm. Të kenë mandat të njëjtë. Nëse drejtori ka 5 vjeçar, edhe bordi do ta ketë 5 vjeçar, edhe zëvendës drejtorët do ta kenë 5 vjeçar. Domethënë, kjo është, nëse i lejohet njërit rizgjedhja, do t'i lejohet edhe tjerëve rizgjedhja. Domethënë, jo dikush me pas kovizum mu rizgjedh, dikush jo. Këtu e kam dhe ato brejtjet e tyne që ne kanë prunë. Për mua është e drejtë kërkesa e tyne, që duhet të harmonizohen nëse ka pas në lëshim. Po propozimi juaj është 7 vjeçar. Unë personalisht, me mgu mua në komision edhe në kovend, unë e kësha me zgjedh 7 vjeçar edhe pjesën e bordit, edhe pjesën e drejtorit ose menaxhmentit atje, që ne pa mundësi rizgjedhje. Në shumicën e vendeve kanë pa mundësi rizgjedhje, dhe kjo kishte me qenë një transmetues tamam i pavarur që kishte me dhënë kontributin përveç pasojeve ose menaxhimit dopt, cilët kërkohet shkarkimi, përndryshe gjitha të tjera. Ajo duket e pranueshme zonja Maliqi kjo? Në propozimet e kemi diskutuar, po në propozimin e parë, për shembull para se me shku ligjin në miratin parë, ne patëm propozuar 4 vjet plus 4 vjet, sepse nga përvoja 3 vjet është pak, edhe për antarët bordit, edhe për menaxhment. Për arsye se 3 vjet, për shembull për një antar i bordit, i shkon një kohë derisa të jenë sistem, nëse s'ka qenë më herët. 3 vjet nuk... 3 vjet adoptim? Jo, komplet adoptim, po në momentin kur ti adaptohesh, fillon ajo periudha ku ti ki me menu që po të s'ka do në mandati, shtu që nëse i ki 4 vjet ose 5 vjet, je ma komod në punën tonë. E kjo 7 vjeçar? 7 vjeçar... Mos është pak shumë, apo të bëhen shumë komod. Jo, nuk është... Dhe nuk mund të punojnë shumë. Nuk është punë komode, për shkakun se në disa vende të nënshkruan nga kryeministri, në disa vende nënshkruan nga presidenti, në moment që votohet nënshkruhet nga ata dhe më mbyllet si proces, ai domthon ka lidhje drejt për drejt ose me presidentin edhe i ik përgjithësisë domthon të kovendit ose ndikimeve politike që mund marrin nga partitë politike. Sa kohë mund të marrë zotëri Hasani kjo çështja e mandamentimit? Nga dita e miratimit në kovend, dhe në ditën e kthimit në kovend, për lexim të dytë, janë 60 ditë mbas rregullorës kovendit. Tani neve na ka shkuar një javë, tash që kemi kërkuar që ti kemi deri të martën, nëse ka dikush brejtje reagim ose në pikat e ligjit, projekt ligjit tash që ne mund të amendamentojmë na bin. Moment që i bin ato na do ta thrasim mbledhjen e komisionit, dhe komisioni do të organizohet në komision pune, edhe do të plotësoj ose brejtje do të marrë për shembull nga brejtjet që ke kjo harmonizimi i viteve 5 vjeçar ose 4 vjeçar për gjithë njëri, që është AGK-ja që ka prunë, po çështja e financimit është çështja, po ajo që do të merr prapë do ta kem atë pjesën e konsulencës. Nëse nuk gjendet ndonjë modalitet edhe për zavendësimin edhe për gjitha këto vrejtje dhe sugjerime për futje në ligj, a ka mundësi të i kalohet kjo 60 ditësh? Disa forma. Që e parashën rregulloria. E mira e parë e gjithë kësaj është konsenzusi, si formë me konsenzus për me shkumë do të jetë pranë komisionit, pranë kovendit, që do të jetë një transmetues për të gjithë publik, domethënë nuk do të jetë i një subjekt ose një tjetër. Forma e dytë është, domethënë, e botave që përcaktojnë tani formën e përzgjedhjes, që nuk kisha pas dëshirë të jalon këtë formë, sepse nëse ke votat që ti e përmban qeverinë dhe seancën, ti mund të kalosh çdo projekt ligj, po që dëshira jame të tjetë e gjithë dhe opozitës, sepse transmetuesi publik është i qytetarëve të Kosovës, nuk është i Partisë Demokratike, Aleancës, apo i vetëvendosës, apo i LDK-s, apo i kësaj që na ka vendosur kushte dhe sanksione i socialdemokratëve, prandaj është i gjithë qytetarëve, e kështu si gjithë qytetarë që janë përfaqësues të tyre në Kovend Kosovës, ata ta votojnë si projekt ligj, do të jetë një konsenzus projekt ligj që ta kenë një transmetues publik për të gjithë, dhe nëse kanë vrejtët dhe deputetët i kanë mundësinë të binë, na japin ato vrejtje që na mund t'i plotësojmë ndryshojmë. Prandaj ne jemi të hapur për gjithë ata që janë të interesuar ta ndihmojnë transmetuesin publik me
propozimet e tyre në pikat e projekt ligjit që i kemi. Jeshtë Senat me deklarata politike nuk kemi të interesum, kështu që kemi bjatë kryetarët partive që përbojnë deklarata politike dhe deputet, kështu që ne jemi të interesum si komision me punu profesionalisht. Dhe me ndërtu një legjit cilë dhe të shtemi. Ne jemi të interesum, kemi edhe eksperta ose ekspertizë që në ndihmojnë, është EBU-ja që është interesume më në ndihmu. Kemi pas në parlamentet ndryshme edhe ata të EBU-s kanë kërku që ne jemi të gatshëm të japim ekspertizat tona. Sindikatat e energjisë ka pas reagime dhe na nuk pajto me këto. Ata nuk i krynë shërbimet e veta për cilët jenë punëtor aty të punojnë, po ata reagojnë në punën e menaxhmentit të kecit apo të kekut. Sindikatët natyrisht sa e miratojnë ligjet e tilla të kësaj natyre siç është ky RTK ka reagime zotëri Hasani. Me dy sindikata vetë të mirën me punën dhe me harmonizimin, edhe ata mirën me politika, do të thonë jetën e kanë bëu politik, edhe ligjin po tentojnë me bëu politik, për mua është ligji profesional me kënd, jo politik. Prandaj transmetuesi publik të jetë me një ligj profesional që do të plotësoj, mundsoj qytetarët e Kosovës ta ndëgjojnë ligjet e kompanive të mëdha dhe institucioneve të mëdha siç është RTK-ja sa që amandamentohen deri në votim natyrisht që kanë kritika dhe reagime. Se të shoh faleminderit për kohën zotëri Hasani, kaq kishim mundësi në këtë emision të flasim për këtë ligj, do të përcjellim një vazhdimsi gjithçka që ka të bëjë me ligjin për RTK-n dhe natyrisht do të jemi prapë bashkë. Unë falenderoj që erdhët. Ju do të jeni të gatshëm sepse është ligji juaj, prandaj të na përcjellni se shumë tjerë nuk na përcjellin, por megjithatë unë mendoj që jemi në shërbim të qytetarëve, jemi në shërbim në mënyrë profesionale të miratojmë këtë proces. Faleminderit shumë që ishit në emision. Zonja Maliqi, faleminderit shumë për kohë. Faleminderit, edhe pse s'patëm shumë kohë mi dhonë komplet komentet, po kaq ishte koha. Nuk mjafton sepse tema është shumë e zgjeruar natyrisht. Shikues të nderuar të Televizionit të Kosovës, kjo ishte pjesa e parë e imazhit për sot. Ju falenderojmë që na dëgjuat dhe shiquat. Ishte në diskutim në këtë pjesë të parë projekt ligji për RTK-n pas debatit që ishte sot në Komisionin Parlamentar për Media. Mos u ndani nga kanali ynë. Për këtë javë mbyllim pjesën e parë, për sot në pjesën e dytë ju pret kolegi Aida Gashi. Mirëmbëjtje deri javën e ardhshme.